Në portin e Durrësit ka mbërritur rania e fundit me grur nga Rusia. Në bordin e saj ndodhen 3030 ton grur rifugjo, të cilat janë në proces shkarkimi. Ky mjet lundrues ishte nisur përpara 13 ditësh dhe ka mbërritur dje në orët e para të mëngjesit në port. Ngarkesa nga ky vend duket se do të jetë e fundit pasi importuesit kanë pohuar se kanalet tregtare të Rusisë dhe Ukrainës janë të bllokuara që nga nisja e luftës. Sipas Monitor, Ania Slavyanka, që lundron në flamurin rus, ka sjellë në Shqipëri një sasi gruri, e cila është sa 1% e importit të vitit të kaluar. Një vit më parë, nga Rusia ka ardhur 46% e totalit të drithërave të importuar, ndërsa 4% nga Ukraina. Të dy vendet në konflikt janë lojtarë të rëndësishëm global në eksportin e drithërave. Rusia dhe Ukraina përbojnë rreth 29% të eksporteve globale të grurit dhe 90% të furnizimeve botërore të misrit dhe 80% të eksporteve botërore të vaj të lulediellit, raporton agjencia Reuters. Ndërkohë, procesi mbjelljeve të pranverës në Ukrainë pritet të fillojë së shpejti dhe shumë pasiguri lidhen me kapacitetin e prodhimit për këtë vit. Sa kaq, kërkesa e tregtarëve për të bler grurin rus ka qenë thuajse zero pas datës 24 shkurt.